që votimi i emigrantëve në Greqi do ketë probleme, sepse është bërë i dukshëm në shumë koridore ndryrje shtetit grek në politikën shqiptare. Me që ndjesë vetëm pak të ndikim videon, dua që ta transmetojmë dhe kthehemi ta e komentojmë. Ndje në kushte dhe rrethana larg se qenë normale. Me rezultatin që arritën por që ja u vodhen përdorimit të forcës për falsifikimin. Ata vërtet përdosën një votë, por do marrin përgjigjen më të merituar që meritojnë. Ky është një proces i shkatërruar, ky është një proces i manipuluar në mënyrë më absolute. Nuk mund të pranohet asnjë rezultat dhe të njihet asnjë rezultat. Mosnjohje nga ana jonë të zgjedhjeve në Tiranë dhe Durrës. Partia Demokratike nuk do t'jo pushtet të dalë nga vota e vjetër. Këto zgjedhje sikur ndonjëherë preku dhe rënoj do parim të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Zgjedhjet janë të dënuara me vdekje. Janë të dënuara me vdekje, nuk ishte zgjedhje ato, ishte një fars. Pas zgjedhje të 2021-shit, të cilat ai i shpalli masakre elektorale dhe ato të tilla ishin. Unë jam këtu për të dënuar me forcën më të madhe, për të hedhur poshtë këtë farsë elektorale. Raporti për farsën elektorale është i përfunduar. Nuk mund të njohim ne kur rezultatin e zgjedhjeve. Me që pothuajse të gjitha zgjedhjet nuk janë njohur nga zoti Berisha. Madje bëri përshtypje edhe 2013 ku ishte vetë kryeministër dhe vetë i organizoi. Po përgatitet Alibia me që apo jo? Është filozofi kjo. Është filozofi. Berisha historikisht nuk ka njohur zgjedhje, por po i kthehem këtij pasazhi që ju transmetuat, është mirë që në opinionin politik, publik, të transmetohen për të rikthyer kujtesën e qytetarëve, po do thënë një gjë. Ashtu si pikë e ujit godet gurin dhe shkatron gurin dhe ti nuk e di kur filloi goditja, gjithë ky pasazh ka qenë goditës në ndërgjegjen e njerëzve dhe të gjithë njerëzit tashmë moralin e gjithsej e kanë të mbërthyer në kokë dhe nuk ka burnëne që i çbën. Thjesht kjo po ja kujton. Dhe në qoftë se sot Sali Berisha është personi i cili në plan e përgjithshëm, përveç militantëve të partive, është personi më non grata në Shqipëri. Kjo vjen pikërisht nga kjo kujtesë e skalitur në mendjen e njerëzve në mënyrë si të padukshme, si të pandjeshme, por nuk ka burnëne që atë vrimën që ka bërë ajo pikë e ujit ta mbush sot Berisha. Kështu që ky lloj regjistrimi që u dhat e rikthen edhe një në kujtesën e qytetarëve personazhin kontravers, konfliktual, Sali Berisha. Unë do desha që krahas kësaj që tregon mosnjohjen, të renditeshin edhe deklaratat e tija, të cilat bëjnë me mashtrimet elektorale dhe mashtrimet publike që ka bërë historikisht Berisha, për të vënë analogjinë e këtyre mashtrimeve që po bën tashmë me ta shtuqujtërën në politikë sociale në Republikën Shqipërisë, me ato uljen drastike të çmimit të naftës, me ato rrogat marramëndse dhe duke i ballafaquar qytetarëve ju vjen në kujtesë që ky është një person i cili gjithë jetën politike të tij e ka patur mbi filozofinë e mashtrimit, të gënjeshtrës, manipulimit. Dhe ka akoma kohë për t'u dhënë dhe kjo. Filozofia e Berishës, qoftë ta zbërthesh, unë u gënjeva një herë, u riktheva dhe u troqa pastaj fal kësaj gjëje, sepse është personi tipikisht i cili gjithë jetën politike ndërton mbi mashtrimin, mbi gënjeshtrën, mbi manipulimin. Në këtë kuadër është edhe kjo 6 milionshi. Në këtë kuadër është edhe kjo që sapo diskutuam ne ta shqyqytës vizë. Është një manipulim i kulluar, po Berisha funksionon vetëm në këtë formë. Në Elbasani u thash një gjë që ishte shumë interesante, që ndoshta u kalua. Paruar të çështjes greke, po. Përfundoj. I kthejmë përsëri çështjes greke. Por në Elbasan, po të shikosh fjalimin dhe në atë moment i Berishës ka qenë grupet kriminale, terroriste, narkodroga në Elbasan po bëndamin, ndërkohë kur para popullit, para qytetarëve, që faqe një ndeshje e grupeve terroriste të Partisë Demokratike, se grupe janë ato.
Pra dhe thash, nuk janë individ që zgjidhen aty, janë grupe influente, të cilët po u futen themel do shofësh që janë grupe me dirigjim të qartë kriminal. Po u futen themel tyre. Nuk janë grupe me dirigjim politik. Nuk janë ndeshje politike atje, ke grupe kriminale. Dhe Berisha, në gjithë propagandën e vetë, atë gjë që ka bërë vetë, në mënyrën si e ka bërë vetë, tashme transmeton në mënyrën më demagogjike të mundshme